Na to mají čanta nikdy špíje dole, mají nikdy jen špíje dole, protože ono je hasto. O hit. Nuk të njohë, kupton? Fare më të shumë, të një bazar. Edhe ja! Ava, që të një që dhe?
vjen dhe rënë shu të klasë se. Në më lishon në si gjenjëri, sa? Mi për dhe kam frikë shumë, se... Andaj ma ta plis një tjera fjallë. Sa do të lishti, përsa? Gjitore një orë, ma? Si që si e këtë të rezim. Pritje, u pritje shumë. Në të më shumë? Po, edhe të linë pagoj, nga për pagoj në të? Olha, está na casa também, não está? Não, vai para ver onde é que está. Este é o negócio, um calendário, 7 mil de teatro. Fácil. Në mbëllë lokatë, me emrat të prejtë dhe rrugë dhe pëse.
Po atë, atë polici më duhet se ishte njën fraj, ose në qka e kishte jo të. E, polica më jonë, ka qupër. Ka qupër jo të? Ka qupër. O, sa u trema më vrejde. Jo, e ka qupër. E ka pjo vetat. Ka dirës ti që Lusi ka të të njerës në polici. Qupër dhe Andrin. E shumë njerës mbrapa. Dhe Lusi, jo se s'ka frikë, po. Ka një është një gjë normale kjo e se kupton. Apo vetë në tërë botën. Të tërë mishku i duen të vjenë me femë. Pse të vjenë fshirazin për kasollet, ata pse mos të vjenë si njerës. Kështu, e le jush me sesha ja, po. Edhe unë kam frikë për vete, për vete në lokalit, për pazarë lokal kam frikë. Se njësë pasesë të tonë për emri tim, Filanka, dhe më shumë. Nuk e bim shumë gabim atë në që bëjmë, që ti mësaj ke ande i kim, shumë gabim për vete. Për mirë më... Të përjetoj policia për shumë. Me e me linoj që ta për mirë i bëjmë. Pa jam e sesë, vjen i rjeri dhe ljushë, po i ka atë i ka. I ka polici njerë. A se më parë. Bëj A një të bukë? E, po, fix. Ve a vini bëzate? E, në vetë. Ok. Po, prim përës? A ti e në që? Të rabura? Reklamë, reklamë? Po një më që zirë të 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 zirë A i se ka la të pare. Në zirë dhe njërë. Dhe i kima të të? I kizë në ati para, që mos të dalë një sojnë. E, po, të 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 të